Pavarësisht të reshjeve të shiut edhe në Elbasan është përkujtuar sot 77 vjetori i çlirimit të Adheut, ku janë ngryer homazhe duke vendosur kurora me lule tek varrezat e dëshmorëve. Të pranishëm kanë qenë drejtuesi politik i qarkut të Elbasanit Damian Gjiknuri, ministri i Arsimit Evis Kushi, deputet, krye bashkiaku, prefektja, por dhe familjarë të rënëve. Kryetari i bashkisë Gledian Latja theksoi se kjo është një ditë e rëndësishme pasi përkujtohen të gjithë ata që sakrifikuan jetën për një të ardhme më të mirë. Janë festa të cilat gjithmonë sjellin gëzim qytet, mbledhin njerëz dhe gjithashtu kujtojmë. Kujtojmë ato të cilët kanë dhënë jetën për lirinë e Shqipërisë, kujtojmë ato të cilët kanë dhënë jetën për të pasur ne sot një të ardhme më të mirë. Dua t'ju uroj të gjithë shqiptarëve, të gjithë qytetarëve të Elbasanit gëzuar festat e nëndorit. Qofshin sa më të bardha, pavarësisht kohës e cila ka qenë në shik këtë ditë. Për familjet e të rënëve, kjo ditë personifikon sakrificën sublime të dëshmorëve të Adheut, mungesa e të cilëve shënjon prej vitesh jetën e tyre. I gjithë qyteti prej disa ditësh është veshur kuqezi në kuadër të festave të nëntorit dhe në çdo institucion valvitet flamurit shqiptar.